Shëndetje nga kuzhina e Nerit. Sot kam menduar me juve një recetë shumë të shëndetshme, një recetë shumë të vlefshme, e ajo recetë pra është si ta përgatitim ufllën e mollës në shtëpinë, kushte shtëpisë, si kanë përgatitur po ashtu edhe përpara. Ufull natyrale, pra e përgatitur në shtëpi, që është shumë e shëndetshme pra për humbje të peshës, e cila pihet pra në dy receta e kompostut të kanolin në YouTube, se si pihet e si përdoret. Pra, shumë e shëndetshme për humbje të peshës, po ashtu është shumë e shëndetshme pra për kolesterolin ose yndyrën gjak, ku hedhin pra fiqat brenda në ufull të mollës. E kam spjegu krejt recetën e gjeni në videon po ashtu për yndyrë ose kolesterol si përgatitet me ufull të mollës. Tash pra ju të regoj se si përgatitet ufulla e mollës në kushtet e shtëpisë. Nevojitet 1 kg e gjysë molla, si që përshefni, kemi pastru mirë, 2 lukë të gjelës shqeqer, 1 kavanoz i qelqit ose tegull i qelqit, 5 litra është, si dhe ujtë të ftoft që e mbushim tegullën në fund, vetëm ujtë ftoft, pra ju të nëzajt. Tash ti morim mollat, edhe ja u hekum pra bërthomen brenda, edhe i grina në copa të vogla. Kur i kom ble mullat këto, në bawa në hoqë që i ble në parman, si kurse e në Kosovë bashët, e jo të ble në market që janë më ndryshe. Sepse i ngjyrosin po ashtu edhe me ngjyra shumë, do kënë mirë për jashtë, mi po. Por nga shia janë ndryshe se këto bie që janë. Tegulla pra e kom pastru në në lërse, është e zime pra. Ta shi morim mollat, i dojna prap, në dësh edhe në tri pjesë prap i prejna me thik edhe direkt i gjujna brenda pra në kavanoz. Se kemi shti brenda krejt mollat e grira, tash e morim pra 2 lukë të gjelës me sheqer, hedhim brenda, mandej e mbushim pra tegullën me ujë të ftoftë derisa të mbulohen krejt mollat. Mollat pra shkojnë tash lartë.
Edhe pak e mbushim me ujë. Edhe tash është okay. Me lugë i përzini mollat. Basi është mbush, tash krejt tigula. E morëm tash një letët kuzhinës, e aqesim për mi, edhe e mbyllim prap kapokun, e shkundim tegullën kështu, edhe tegullën, mos harroni, gjdo dit për 2 javë resht, e qelni kapokun, me lugë i përzini mullat mirë, sepse këtë video për të regoj shpejt, që mundën i tash me përgadit e jo më pritën i 6 javë për këtë video, deri sa të është rezultatin në fund, sepse mundën i me përgadit edhe sheni pra vetë. Për 2 javë resht, e lëni tegullën kështu, mbyllur, për çdo dit e qelni kapokun, edhe me lugë i përzini mullat brenda, për 2 javë resht, çdo dit pra. Mandej mas 2 javë, i merni mullat, i kulloni, edhe e shifni pra ufullën, se si bëhet fermentimi i uflës, e merë një kulloni pra, e qitë një në përshishe të qilqit, edhe për 4 javë duhet me lënë pra me qëndru në podrum në vend të ftoft, pra mbas 6 javë komplet ufla e mollës është e gatshme pra me konsumu. 2 javë rrënë kështu në kavanoz, përzije çdo ditë me lugë mollat, edhe këtu nelt, sa herë që të qelni kapokun, e shifni se bëhet si kur shkum pra, edhe përzini pra me lugë, gjdo dit për 2 javë resht, mas 2 javë i kulloni mullat, e merni ufëllën, e qitni brenda në shishe qelqit, edhe e lëni në podrum edhe për 4 javë, pra ta mënë që tjetë ufëlla hazër me konsumu. Juve ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetat të mija, për çdo koment bukur të juajnë, falenderoj shumë për përkrahjen, deri në recetën e radhës pra, miru pofshim nga kuzhina Nerit.